Horoskopi ditor, data 30 janar 2024, çfarë parashikohet në këtë prag fund janari në fillim viti? Shenja e parë, dashi, tregoni kujdes në raportin tuaj sentimental sepse mund të hidhi një hap të gabuar. Ndërkohë në vendin e punës, yjet do të jenë në mbështetjen tuaj dhe situata do të jetë mjaft pozitive. Thënë kjo do të keni prioritete të reja. Demi, nëse jeni në një lidhje dashurie të dashur dem, duhet të tregoheni konstruktiv, tolerant ndaj partnerit. Ndërkohë, me situatën financiare, do të kaloni momente të mira dhe do mund të realizoni blerjet që dëshironi. Shumë e rëndësishëm fakti që do të keni perspektivë profesionale. Binjakët, ushtrimet e frymarrjes do të bënin mirë për të larguar stresin dhe ankthin, nëse ju do ta karakterizoni veten tuaj si një ndër shenjat që mund ta pasoni më shumë ankthin sepse jeni emocionale. Duke rrethuar veten me energji pozitive, do të shikoni se ky 30 janar do të jetë i përmirësuar. Gafordhja, parashikohet të keni fat në dashuri. Por nëse e keni tashmë dashurinë, do të keni fat në botën profesionale. Këto dy kategori do t'ju bëjë që të tregoni më shumë angazhim ndaj partnerit potencial, profesional ose romantik. Nëse jeni të paangazhuar në këtë drejtim, mund të krijoni një raport të ri shumë interesant, çfarë do qoftë. Pa humbur kohë, vjoj me shenjën tjetër zodiakale që është Luani. Kjo ditë të dashur Luan parashikohet që të jetë pa angazhime. 30 janari nuk do të thotë se do të takoloni gjithë ditën në shtëpi, por përkundrazi do të bëni një aktivitet fizik, do të keni më shumë botë socializuese dhe do të jeni në formë më të mirë shëndetësore. Do të përjetoni momente të gëzueshme, nuk duhet të merreni me thashë theme dhe duhet të ruheni nga virozat e stinës. Virgjëresha, si parashikohet të jetë për ju ky 30 janar, mundohuni të harroni vështirësitë me të cilat përballeni duke kaluar kohë me njerëzit që sjellin energji pozitive. Qëndroni sa më shumë me familjen tuaj dhe mos merrni vendime të nxituara thjesht për krenarinë tuaj, shumë pranë Luanit. Dita përgjithsisht do të jetë pozitive në sektorin e parave. Dhe peshorja, këshilloni mirë përpara se të merrni një vendim në sektorin financiar për të shmangur në një problem, analizojni të gjitha detajet, tregoni kujdes me nënshkrimin e dokumentave ligjor. Ka gjasa që të bëni gabime nëse jepni nënshkrimin tuaj tek tuk në vende të cilat nuk i lexoni më parë. Akrepi, mos i ndrydhni emocionet tuaja përballë presionit i cili në fakt mund të jetë i caktuar nga personi i zemrës. Një dashuri në distancë është e vështirë të funksionojë, por nuk është e pamundur. Duhet të keni më shumë besim në vete, tolerancën pasionante, në mënyrën se si komunikoni me partnerin tuaj dhe komunikimi do të jetë elementi kyç përpara dhe për të ndërmarrë hapa në perspektivën tuaj romantike. Shigjetari, edhe pse do të duhet të ishte një ditë e qetë, lodhja fizike nuk do të mungojë. Punët që i keni lënë pas dore në shtëpi mund të kërkojnë gjithë vëmendjen tuaj. Ju si shigjetar do t'jeni më shumë të prirur për botën profesionale, por ka rëndësinë vetë e higjiena, kështu që do t'jeni të fokusuar që këtë 30 janar të kaloni në apartamentin apo banesën tuaj. Si do t'jetë kjo ditë për Britsjapin? Kështu që do të parashikojmë dhe ditën 30 janarin për Britsjapin. Përfitoni nga aspekti pozitiv që ofron aspekti planetar, veçanërisht në dashuri dhe botën sentimentale me partnerin potencial. Nëse jeni në kërkim të një partneri, shanset për të realizuar qëllimet tuaja do të jenë të larta, probabiliteti për të ecur më shumë profesionalisht do të jetë akoma dhe më i lartë. Ujori, tregoni kujdesshëm me shpenzimin e parave. Nuk favorizoni shumë në aspektin financiar dhe nëse i shpenzoni të gjitha mund të zhyteni në një situatë të vështirë. Thënë kjo do të keni më shumë gjëra për të bërë, ndoshta për të parë një film vizatimor apo edhe për të konsumuar ushqim të mirë. Qëndroni vetvetja dhe 30 janarin kalojni të lirshëm. Shenja e 12 zodiakale, peshqit, e fundit por jo më pak e rëndësishme nga rëndësia, kjo do të thotë se sot do të jeni shumë pasionat me partnerin, ndoshta ndryshe nga 11 shenjat e tjera zodiakale. Aspekti planetar u bën që të jeni më i dashur sot, shfrytëzoni këtë mundësi në këtë moment që është për të sqaruar çdo keqkuptim. Në vendi profesional të punës, gjithçka duket e stabilizuar, po ashtu edhe paratë.